Faturat e energjisë elektrike në Kosovë mund të shtrenjtohen edhe këtë vit. Qytetarët shprehin shqetësimin e tyre duke thënë se kjo do nënkuptonte më pak, ndërsa theksohet se pensionet nuk po mjaftojnë as për ushqime, pa llogaritur mjekimet dhe faturat e energjisë. Aktualisht Korporata Energjetike e Kosovës KEK ka propozuar rritjen e çmimit të energjisë së prodhuar, vendim që e ka konfirmuar për Radio Evropa e Lirë, por për tarifat që duhet i paguajnë qytetarët, vendos zyra e rregullatorit të energjisë deri në datën 1 prill. Dy termocentralet e KEK, Kosova A dhe Kosova B, prodhojnë sasinë më të madhe të energjisë të nevojshme për plotësimin e nevojave në vend. Kjo energji më pas i shitet kompanisë përgjegjëse për furnizim dhe arkëtim. Në deklaratën me shkrim dhënë për Radio Evropa e Lirë, KEK tha se marrveshja e fundit mes tij dhe KESKO-s ka qenë lidhur për periudhën 1 prill 2023 deri në 31 mars 2024. KEK-u tha se kërkesa është që çmimi të rritet nga 29.5 euro që kushton aktualisht 1 megavator në 31.5 euro për megavator. KEK-u po ashtu nuk tregoi se pse ka kërkuar rritjen e çmimit, por në komentet që i ka dërguar zyrës së rregullatorit të energjisë, korporata arsyeton vendimin me rritjen e kostos së prodhimit dhe të inflacionit. Për këtë thuhet se ka inkurajuar zyrën e rregullatorit të energjisë që në të ardhurat e KESKO-s të përfshihet dhe kostoja e blerjes së energjisë nga KEK. Zyra e rregullatorit të energjisë bën shqyrtimin dhe caktimin e përvitshëm të tarifave, të cilat shpallen çdo 1 prill. Për konsumatorët që shpenzojnë deri në 800 kWh brenda një muaji, çmimi gjatë ditës është 7.79 cent për kWh, ndërsa për ata që shpenzojnë më shumë se 800 kW, pjesa mbi këtë u llogaritet me çmim prej 14.45 cent. Nga ora 22 deri në 7 të mëngjesit, çmimi për kWh është 3.34 cent për kWh për ata që shpenzojnë deri në 800 kW dhe 6.81 cent për ata që shpenzojnë më shumë. Sipas analistëve, nëse rritet çmimi i energjisë, disa biznese prodhuese edhe mund të mbyllen dhe kompanitë e tjera do të rrisin çmimet. Qeveria e Kosovës ka ndarë në disa raste subvencione. Në një periudhë ajo i ka subvencionuar konsumatorët që kanë kursyer së paku 5% të rrymës në muaj, krahasuar me muajin e njëjtë të vitit paraprak. Këta konsumatorë kanë përfituar 2 fishin e përqindjes të kursyer.